tëse nil njëri se kjo edhe rezik s'ka bërë asgjë dhe i ka kupton dhe bona. S'ka s'kishtë asgjë, se kupton. As kam po as i lëvizje në dorë, as e si gjonë, dhe shkam me. Jo, me jo, unë pres kokën për pati bërë gjë kjo. Kokën e presën. S'ka bërë gjë, më në kej. Ure, se rezisht e keni ju e... S'ke bërë gjë, më? Por akoma, akoma nuk i beson t'i këti. E beson që kam dyja. Unë e beson që kam dyja t'i akoma. Ky bëri ato që ndezi ato shkrepse që të merte zjarri.